Njëra nga banorët shumë të përfoluar të këtij edicioni të Big Brother VIP Albania, Elnisa Golli, duket që është duke i shijuar pushimet jashtë Shqipërisë. Elnisa shihet duke ecur rrugëve të njëjtë prej qyteteve italiane, e më pas duke u ndaluar nga dy të rinj. Ai e famshme, ishte pyetja e cila ju bë Elnisa, së cilës ajo nuk ngurojë të përgjigjej. Tani po, sepse i kam 30.000 ndjekës të vërtet. Kujtojmë se moderatori emeriton mjekje që është surprizuar në Big Brother VIP Albania nga e dashura e tij Elnisa Golli. Çifti i cili u njohën dhe u dashuruan në këtë spektakël, u takuan për herë të parë pas daljes së gazetarës nga shtëpia. Me puthje dhe përqafime mes lotësh dhe emocionuar, Elnisa u shpreh se rrugëtimin e këtë spektakël e dha dhuratën më të bukur, sepse ajo dhe meritoni gjetën njëri tjetrin në këtë shtëpi. Duke qeshur, gazetari i tha partnerit që nuk duhet të vinë në shtëpi pa fitore. Nuk ma kishte marrë mendje që do të kisha kaq emocione. Kur nuk do ta harrosh që ti ndezë dritën time kryesore dhe faktin që unë të desha sepse ti nuk bën kompromise me askënd për asgjë. Ky rrugëtim na dha dhuratën më të bukur bashkë gjetëm njëri tjetrin. Ky rrugëtim do të kthej ty si fitues të unë dhe të fëmijët tonë. Ti mua ma premton këtë, u shpreh Elnisa. Ta premtoj por ti je mërzitur për mua. Pse më tregon se je mërzitur? E pyeti moderatori. Asu nuk po mundem dot pa ty. Ti je arsyeja. Më ka marrë shumë malli. Mos më hajde në shtëpi pa fitore. Këngul Elnisa.